unë e dëshirë sukses dhe hapat sigurt. Juve dhe gjithve dhe kryetarit. Dhe personalisht të vetës. E për Plurin, që tash kam ju vje, a je lumtur? Shumë i lumtur. Shumë i lumtur. I pa para parë. I vendosëm në njërë vertikali, horizontale. Hunder, punëtet nga në tjerën, unë të në shrajbjen, mi të finje. Gjitoj që lojtë të zagjën.